Pas ditën e djeshme, shoqata Dursi Autokton ka zhvilluar një takim kundër të tjera, është zgjedhur dhe komiteti drejtues i përbërë prej 21 personash. Kryetari aktual, Abdullah Delialisi, thot për Adrianet se gjatë kësaj mbledhje u përcaktuan edhe detyrat në vijimsi. Konkretisht, mas marrjes së vendimit nga gjykata me datë 10 korrik, që u bërë plotësimi juridik i kushteve të shoqatës, atëherë u mundësua takimi i Komitetit Drejtues të shoqatës për 21 vetësh, tu është edhe lista e Komitetit Drejtues, edhe dje në orën 6, masi shpalosëm në bëm një rezumet të gjithë punës që nga tetori i vitit kaluar, edhe deri në vendimin e marrjes nga gjykata, atëherë shpalosëm dhe detyrat për të ardhmen për shoqatën Dursi. Cilat ishin detyrat? Detyrat është krijimi i departamenteve, si departamenti juridik, departamenti financës, departamenti kulturës, edhe i sportit, departamenti i marrëdhënieve me jashtë, pra disa departamente që do të kenë në përgjegjësi të vetë kryesor dhe këto që do të jenë përgjegjës nga mbrënda komitetit drejtues, to do kenë edhe grupet e veta të interesit edhe të arsimimit për katës për të zhvilluar këto dekë më tej. Dhe përveç asaj, me që vendimi i gjykatës ishte që në fund të vitit ne do të merreshim një mbledhje të gjerë të asamblesë, atëherë në kushtet e pandemisë u mori një vendim i përbashkët ku firmosen të gjithë, do të thotë që kjo të shtyhet për një etapë tjetër, ndoshta nga marsi aprilli i vitit që vjen, për arsye se nuk mund të kemi një grumbullim për të paktën 150 vetash që të bëhet një zgjedhje më e saktë, do të thonë për këtë punë. Aktiviteti më i afërt i kësaj shoqate, tregon drejtuesi i saj, do të jetë festa e Ullirit, që do të organizohet në datën 26 tetor, ku do të nderohen disa qytetarë dursak. Plani i punës shoqatës është nderimi i disa qytetarëve dursak, të cilët me rastin e festës së Ullirit, që është me 26 tetor, inshallah do të na mundësohet ta bëjmë, për arsye se do ta bëjmë jashtë, do të thonë ke pallati i kulturës, koha do të na mbajë, edhe me rastin e këtij feste do të nderohen disa vetë, domethënë. Nazif Tivari, që vjen nga bota e biznesit, Hyçmet e Bërdaku ose Daja, që vjen nga bota e letrave, është e vetmja femër dursake që ka bërë romane, e vetmja. Dhe për ne i meriton të nderohet, është ish kryetari për mbush një vit Shpëtim Metani, dhe i do të nderohet me titull nderi i qytetit, dhe po ashtu do të nderohet edhe kjo pas vdekjes Verusha Mushketa, e cila ka qenë kampionja pare Republikës, duke thyer një tabu në vitet 60 për femnat të garoshen në sportin e ping-pongut. Kryetari Delialisi shpreh se shoqata Dursi Autokton do të vazhdojë bashkëpunimin me bashkinë dhe jo vetëm, me qëllimin që të promovojë vlerat e qytetarisë dursake. Bashkëpunimi i shoqatës do të vazhdojë jo vetëm me bashkinë të Durrës, por edhe me institucionet qendrore dhe me shoqata të tjera homologe, të ashtu. Biles të këto ditë shpejt kemi planifikuar dhe një takim me dhomën e tregtisë, pra në kuadrin e që edhe biznesit i afrohen shoqatës. Dhe do të jetë shumë e gjerë se sa vetë me pushtetin lokal. Deri tashi ne kemi pas disa takime me kryetaren në fjalë, e cila ka qenë shumë e gatshme në bashkëpunimin me ne. Biles me datën 5 shtator, ne kishim përgatitur edhe një mirënjohje qytetare për personelin mjekësor të Dursit, e kam dhe këtu, por nuk je mundur të realizohesh atë ditë për arsye se kryetaria ishte angazhuar me disa punë të tjera të bashkisë. Ajo ka ngelur pa u dhënë, por është realizuar, firmosur edhe nga shoqata dhe nga kryetaria e bashkisë. Kështu që besoj se bashkëpunimi, sidomos me bashkinë e Durrësit, do të jetë shumë i afërt.